I pranishëm në mbledhjen e task forces të turizmit, Ministri Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ka deklaruar hapjen e sistemit aplikimeve për të gjithë operatorët turistik që duan të marrin në përdorim një sipërfaqe për plazh privat nëpërmjet portalit i Albania. Hapet sistemi i aplikimit për operatorët turistik që duan të posedojnë një stacion plazhe, parimet do të jenë të njëjta si në vitin 2020 që mund të themë plotësojnë që a dolën kishim një sistem shumë efikas nëpërmjet platformës sonë tashmë publike dhe shumë transparente i Albania, operatorët turistik aplikojnë i Albania, përfitojnë të parat hotelet, strukturat akomoduse të vijës parë, të cilët kanë më shumë mundësi që t'i afrojnë kushtet dhe tyre rregulla dhe norma në pastërti, në higjienë, në mënyrën e funksionimit të një stacioni plazhi me rregull, dhe më pastaj strukturat e tjera të shërbimit, por nuk do të pranojmë që kemi përsëri stacione plazhe ka persona që nuk kanë mundësinë të garantojnë shërbim të mirë, por edhe që tash prapë që ishte dhe kryefjala e këtij viti, sigurinë dhe pastërtinë e stacioneve tona të plazhe. Ministri Klosi ka deklaruar njëkohësisht se gjatë këtij sezoni turistik nuk do të tolerohet konkurrenca e pandershme, ndërsa nuk do të mungojë edhe protokolli sigurisë anti-Covid. Bashkëpunimi me strukturat lokale dhe forcat e ligjit do të mundsojnë zbatimin e tij për të mos pasur ndërtime pa leje dhe uzurpim të hapësirave publike, u shpreh ai. Do të kemi një dakordsi shumë të madhe me strukturat lokale, por edhe me forcat e zbatimit të ligjit që mos lejojnë që të kemi ndërtime pa leje dhe uzurpim të vijës sonë bregëtare që për të bërë atë që duam bëjmë gjithë, pra për të kthyer turizmin në një ekonomi të vërtetë dhe të qëndrueshme, është e pamundur të pranojmë dhe tolerojmë që vitin 2021 të kemi konkurrencë pandershme në radhë parë me ju, operatorët turistik, posiduesit e strukturave akomoduese, që paguajnë taksa, mbajnë dhe paguajnë siguracione për personel, kemi uzurpime nga element të cilët janë jashtë këtyre rregullave dhe i kërkojnë të realizojnë ofertë turistike të pa licencuar.